Përshëndetje Marakli, në këtë mëngjes të bukur, në komunën e Dragashit, në vendin qujtur në Likje. Vetëm, kjo video shkon vetëm për Marakli, të Facebookut dhe të Baktive. Gjindemi në fshatin në Likje, edhe pa kona ka metë, se onë të kismet me emën Zotit, jemi në Bjeshk Shërupës. Kjo tufon është që ka shku për rrugje vlaznimi Petrovës dhe Artan Sanziba. 1200 copa shterpa. A po toj, no qoj? Po po, ka bët. Mashallah, mirë pas kanec, mirë. A mund dole të opel e va. Që ka dole, mashallah. Hello, hello. Hello, hello. Hajna qofë të rruga hajrë, djara, bjozë. Hajna prifë të marë. Hajdolojsh. Sot du të rezumë në antës këndër me tushit për bjesh këtë sharit. I përshëndesim të gjithë më ratlit. E bjeshkëve, dhemve, qenve. Dai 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 dai